Rotacione pushteti apo cikle pasurimi nëpërmjet grave, fëmijëve, dhëndurëve e kunetërve, po ndalemi në dy qendrime të Edirames, njëri gjatë fushatës së vitit 2013, kur kërkonte pushtetin, ndërsa tjetri i tanishëm. I pari, në çdo takim elektoral dhe ditën që PS fitoi, Edirama ka bërë këtë deklaratë: "Gjatë pushtetit tim, djali e vëllai im do të jetojnë aty ku janë tani, emigrim, dhe as gruaja ime apo vajza e saj nuk do ta përdorin pushtetin dhe pasuritë e popullit si fëmijët, gruaja e fisi i Saliut e Fatos." Qëndrimi i dytë, para 10 ditësh, u publikuan ndryshimet pasurore të kryeministrit, ku ra në sy se edhe Gregu, bashkë me Xhaxhi Olsin, kanë vendosur e shtuar pasuri në pushtetin e Babiedit, duke bërë tregti me logo biznesesh, jo me shitje pikturash, por shitje emra firmash. Cili është realiteti me sundimtarët e 28 viteve tranzicion në Shqipëri? Kjo deklaratë ndershmërie e Ramës është bërë nga të gjithë kryeministrat e tranzicionit, ditën kur kanë ardhur në pushtet, por kanë ikur përveç se vetë miliarder, edhe duke bërë pasanik fëmijët, gratë, krushit, dhëndurët, kunetrit e bagjanakët. Kështu ka deklaruar Sali Berisha në 1992, duke përmendur nepotizmin dhe luksin e bllokut, por 80% të pushtetit asaj kohe ja dorëzoi familjarëve e krajinorëve të tij, të cilët kapën sektorët ekonomik, duke ikur prej tij me thasët plot. Kështu deklaroi dhe Ilir Meta kryeministër, por krejt pushtetin e qeverinë deri tek çerdhet i komandonte gruaja e tij Monika dhe vëllai i saj, drejtor zyrtar në transport, por kryeministër faktik në çdo ministri, duke ikur së bashku me depo milionash e listë pronash fund. Kështu deklaroi edhe Fatos Nano, por nën maskën e emrimit të djalit drejtori menaxhimit në Alp Telekom, i dha 5% të pjesës së shitjes e prej 7 vitesh drejtor të agjencisë së PPP-ve. Kështu deklaroi edhe Majko, por grua se vjerës i dha fabrikën e tullave Vor, babait i dha menaxhimin e taksës së solidaritetit të rrugës, nga e cila u zhdukën 5.5 milion dollar, ndërsa vet shiti tanket për skrap në Greqi. Kështu deklaroi përsëri Sali Berisha në vitin 2005, por riktheu nga jashtëtetit dy fëmijët e u dha të drejtën të caktonin shokë e shoqe të tyre në poste ministra, ambasador, drejtor, prokuror, gjyqtar, kryepolic, prefekt, doganier, tatimor. Dy fëmijët, gruaja, dhëndri, kunati dhe mbesa eksperte e Saliut, ishin bashkëkryeministrat faktik të Shqipërisë, që urdhëronin në çdo sektor për çdo tender, madje krijuan edhe zyra private, ekspertimi, noterie, përmbarimi e avokatie, ku kalonin çdo licencim, koncesion e privatizim. Provat që Basha ka dhënë 3 herë ministër e kryebashkiak, janë dyshime se edhe ai do veproj me pushtetin kryeministror si Berisha, Nano, Meta, Majko e Rama në 7 rotacionet e deri sotme. Edhe Basha ka gruan, Vjerin, punatin e vëllain biznesmen, të cilët kanë bërë miliarda lekë shumë pasuri me logo biznese shije në pushtetin e vogël të Lulit. Ndërsa tani, po presin rotacionin e 8 me kryeministër Lulin për të marrë në dorë pushtetin e madh, qeverinë. Patjetër që pas Bashës, rotacioni do sjell dikë tjetër në pushtet, po me fëmijë, grua, kunetër, dhëndur, bagjanak, mbesa e krush, të cilët do bëjnë të njëjtën gjë. Rasti i Liris, Argitës e Zenit me Damir Fazliç, rasti i Ilirit e Monikës me Kastriot Ismailin, Eduard Belegun, Agim Rapajn e Bekim Halilin, dhe rasti i Olsit e Gregut me Gazdemin, tregon çudin se këto nuk kanë fabrika, por kanë depo miliardash e pasuri pa fund. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.